Casey dhe Kristi janë duke shijuar momente mjaft të bukura brenda shtëpisë së Big Brother. Dysha shihet gjatë ditës të afërt me njëri tjetrin duke dhuruar shumë puthje dhe përqafime. Kjo romance krijuar mes tyre si duket nuk po i pëlqen shumë aktores Olta Gixharit, duke kujtuar këtu dhe raportin miqësor që kjo e fundit krijoi me Kristin në fillimet e tyre brenda shtëpisë. Duke biseduar me grupin e Evës, Casey tha se Olta e shikon çuditshëm atë ku qëndron me Kristin. Ajo tha se donte t'i bënte vëritjen për mënyrën se si e shikonte kurrin pranë Kristit, por nuk donte ta vinte në siklet. Kristi u shpreh se shikimi i saj nuk është tendencioz, por se Olta ashtu e ka natyrën. Ai tha se ndonjëherë vjen për të qeshur kur shikon mënyrën se si Olta e sheh atë dhe Casey-n. Kjo e fundit madje shtoi se në mëngjes kishte dëgjuar Oltën duke folur për të dhe Kristin. Casey tha se nuk i intereson fare se çfarë flet pas shpine, pasi mendimi i Oltës është i parancishëm për të. Ndërkohë loja militar detyroi Casey dhe Kristin që të flinin bashkë. Kjo ishte nata e parë që të dy fjetën bashkë në të njëjtin shtrat, por qafimet mes tyre nuk munguan. Ndonse këtë rrath i detyroi në një farë mënyrë lidhja militar. Netët në vijim do të tregojnë nëse ata do të vijojnë të bëjnë të njëjtën gjë apo jo.